Gjdo fshat i Pukës me shtrirje në një territor të thyër malor me njerëz punëtor, bujar, të besës e Arsim Dashës, kanë ditur të përballojnë jetën me dinjitet e punë të ndërshme në kushte mjaft të vështira ku sipërfaqja tokës bujësore ishte tejet e kufizuar. Gjdo fshat e Krahin e kësaj treve ka patur pik referense shtëpite përmendura e burrat fisnik që janë bërë simbol i ruajtjes e vlerave më të mira të traditës si kodifikime të forta morale që mbajnë dhe sot të shëndetsh me shoqërinë tonë. Njeri për i tyre është fshati Mzi i Pukës që shtrihet këtu mes liçenit të Fierzës në mes të fshatit Dardh dhe Ars Miliska. Këtu lindi dhe kaloi pjesën më të madhe të jetës prang Pashk Osmani, i cili sot po i afrohet një shekull i jetë. Sekretin e jetë gjatësisë prenga e lidh me punën, familjen përsëmbari dhe regjimin ditor me të ushqyrit bio. Der bujare burri përmendur si përçuesi traditave më të mira në gjithë krahinën e Pukës. Unë le rritëm Mzi. Edhe punua të njetën kom Mzi, jashtë kur kom punua me raste, dy vjetë e vjetë në sharra. Ishte ushtar dhe pranga mori pjesë në luftimet e ashpra që u bën gjatë provokacionit të dy gushtit 1929. Në Bilishtit Kors, me dy gusht, ke bo provokacionit e manërko-fashistat grek. Edhe na kishim drejt, vetëm më rujt kufinin tonë, mas në shkelin kush kufin tonë, se jo me kalu kufinin e uj, edhe ke boj luftet mërshme, fort, po na do vranë e na më pështum. Me lenimin nga ushtria në vitet 50, ishte ndër të parët që nisi punën si shartar krahu, ku për shumë vite në borë e në akull punoj në sektorët e vështirë të shfrëzimit pëjor kryezie ku në Ardardh, ku daloj për punën e palodhur të ti. 10 vjetë kom punua në shartë kryezit me vagona, të baj trupa e të prunë stabiliment. Fjetin e këna pas aty nga zermë, me hangrë me pi na këna pas guzhinjeri në ata të antë, edhe këna pa punua, edhe na ka pa hecë mirë bolë puna. Ata na kom dalë prej me laspikje në bjesh kërëzjut në kënur dardhë, ata na këna shku në lumë trunit, i herë këna prej sërvesa atje, më sharë krahi e këqështu, ata na këpon lumë i trunit si gjytetë. Ty punua ton atje. Prenga ka marrë pjesë edhe në shumë aksione në shkallë vendi, si dhe në ndërtimin e hidrocentraleve të ulëzës e shkopetit mbi lumin matë. Prenga në bëri të njohur në Puk edhe veprimtaria e ti humane në pajtimin e gjaqeve dhe zgjidhjen e konflikteve dhe mos marveshjeve në komunitet. Si shumë familjet e tjera pukjane, duke synuar një jetë më të mirë, edhe prenga me familjen e ti para 30 vitesh, migroi nga Mziu në Kamës të Tiranës. Fillimisht e nisën jetën këtu, në një barak, dhe tani dy djemët e ti Lushi e Gjoni, bashkë me nipat, ngritën tre vila. Sot në kohën e demokracisë, shprehet prenga jetoj me mirë se në kohët e tjera. Që 30 vjetë kënë ardhë, edhe ja kënë njës punë, se bojnë i barak e jerë, atër këna bo shpi në dy ketë e shatërish, atër në tash këna bo tri vila rrisht, po ishe vetë që du, edhe këna atyu më mirë se për parën. Por prangën dhe sot që është 96 vjeç e po i afrohet një shekull i jetë, nuk e harrojnë fshatarët e tij dhe fush arsi. Për veprimtarinë e kontributin e tij dhën, Këshilli Bashkiak e ka vlerësuar me titullin qytetar nderi i fush arsit me motivacionin për kontribut të veçantë në sharrat e Kryeziut, edukimin e harmoninë midis brezave dhe kultivimin e traditave më të mira si besa, bujaria dhe toleranca. Pra bashku e ka shtu se ofrën për gjithë njerëzit që ka kalu më tonë. Prena ka qenë pjesë marës në disa kuvene të rëndësishme të zonës, dhe të kësaj krajine. E ka thirë si burë të zhutë. Ky me burmine dhe me dejcine vetë ka pushu nga thresa të fushishme në zonën të. Prang Pashk Osmani kishte dy gëzime në një ditë. Bashk me titullin qytetar nderi i fusharsit, familja ti e madhe prej 50 vetash me djem nuse nipa e stërnipa i festojnë ati 96 vjetorin e lindjes duke i uruar shëndet e jetë të gjatë.
Prenga, si zot shtëpije, dituroj familjarët dhe të ftuarit si pas ritualit të kahershëm të festave dhe gëzimeve familjare. Me ju në nere kohë të lëbë Krishti, mirë që ka pru Zoti, koshit tonë të nërua, ju edhe e që kartësën për këtë punë. E tu ma tjetë a ju i gjithëve. Me pas krijohet një atmosferë, dashurie dhe respekti për atë që e krijoj dhe edukoj këte familje të madhe. Të gjithë, nga me të rriturit e deri tek fëmijët, duke i uruar shëndet të mirë e jetë të gjatë, përqafohen me prangën dhe bëjnë shumë foto së bashku. Kjo është një ditë gëzimi dhe për djalin e madh të prangës Lushin. Kemi arrit nga një familje vogël, sot jemi 50 vetë familjes me nipa, mesa, me gjithë grupi familjes. Ne sot i urojmë edhe 96 vjetorin, të i urojmë babë që mushin ishin edhe ma shumë si ishin. Me këtë shëndet mirë që ka sot, jemi shumë gëzuar. Po me këtë rast, duhet të falënderoj edhe bashkinë e Fushë-Arsit, veçanërisht këshillin bashkisë Fushë-Arsi, kryetarin e bashkisë Fushë-Arsi për nderin që na bën, që bën qytetar nderi. Prang Pashk Osmani mbetet modeli më i mirë i një punëtori të ndershëm, kryefamiljari të rregullt, burri bujar e fisnik që përmendet për mirë, jo vetëm në fshatin Mëzi, që e lindi e burëroi, por në krejt krahinën e Pukës dhe komunitetin e Kamzës ku banon e jeton prej 30 vitesh.